أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. جمايا لزمت المحال تبكور لزيشم تلسيت مسلمانت أفشتد ذيت تريكش تكي ديتار. Dersin e fundit i përmendëm disa se duhet ta marrim llogari veten, duhet gjithnjë të jemi të vetëdijshëm se Allahu na shef. Dhe më e rëndësishmja ishte që u ndalëm dersin e fundit të qetësohemi kur nervozohemi. Dhe folëm pak më gjatë në lidhje me këtë. Inshallah tash do vazhdojmë me dersin e radhës, edhe pse është shumë vështirë xhamat këto ditë. Një njeri, jo një hoqë, po një njeri, të dalën prezencën e disa njerës veqerë, që kanë ndajt një kohë të veçanta, po keni atë maherët, keni marë abdes, mirë po gjithë ndoshta pramë, ose parnat pramë, që këto ditë i shofim gjarjet që ka janë të ndodhë në trojet më të shenjta të muslimanëve. Në vërtet është shumë vështirë, dalish me fera, më të të mundin emocionet, se ndikohemi, njerës jemi, shqyqyra Allahot edhe që ndikohemi. Thëmë hala, pas kemi shenja të njeriut. Një njeri që Allah nuk i bojt vonë për to që janë të ndodhë atje. Ne ta marën logari vetën, jo muslimana është e s'diskutohet. Njeria është njeri gjemat. E ta është njeri shkon shpi për të pushua, po. Jeloth ta nditën. Në pusto, o telefon, o televizor, dhe që ditë, në televizia nuk ekzistojnë këto, imblojnë këto qafirat ato. Ama në telefon, se janë matë lirë, këto rjetet sociale, qka nuk del për parë, o gjëmatë, qka nuk të del për parë. E në unë tash, lirish mund thomë se, psikologjin nuk e kam mirë që këto dy ditët e fundit. Se shofish, nga çdo lloj njeri shofish, fëmija ke në shtëpi, kje, aty shofish shmi i coptuar. Grua a kje në shpi, kje, e shofish një grua të coptuar. Vla a kje, kje, e shofish një burë, 30-40 vjeqa, i coptuar. Plaka a kje në shpi, kje, e na të shofish të coptuar. Apo. E tash, si dhe bëhet halim, bezemat? Ne si dhe flasim, tash dhe vje haqji, dhe vje kurban, bajrami, ku e diqka. Ne si dhe flasim për to tema, kur ja qka ato ndosat je. E në njerëzve, vonë nuk u bëhet njerëzve, pikpytja më e njerëz ato. E shofish në për vende, në për troje që ndoshta e zanë nuk thiret. Kanada, Amerika, ku edhi në për universitetet më të famshme, më kanë nisë njerëzit reagojnë se ne durën këtë gjenocit. Ne dalin kundër shtetit të vetë, është razit hi e më burg profesoresh e filozofis, ku edhi që ka ishte më dulin lajme, është në gjendjet hi e më burg të alane punën, se do në të reagojë, nuk mund të rije qetë dhe këti krimi që bëhet. E ajo nuk o muslimane. Ama halal i koftë në djenjat njerëzore i paskarujtë. A ne që ka bëjmë gjemat, ne 500 vjetë jemi musliman. Edhe në këto ditë bile, gajle matë madhe e kemi, fundi mujtë që dëmë vje. Nuk thëmë se kjo e dishka për të nënë shmu. Ama ka do gajle matë mdhaja se kjo fundi mujtë. Na gjekë ma shumë se na shgërvisht vetura. Ne hala vla me vla se në miremi vesh për një dhomë, për një katë, për një shpi, për një pusto, që dë shduket me një ditë kjo. Aja që, e që finos vlajnë e vetë, e në tu e puth, tu le zukuran, e për cilë në botën qeter. E tash ne duhet vazhdojmë se jeta vazhdojnë, ama pa i përmen këto, ku nisesh, o hoxhu, apo? Ama të më bëjni halal, kërkoj falje, vërtet, pi pargjen nuk jo mirë me ndjenja, e nuk e di si dhe flas tash para juve këto. Helbet me gabu, me mu marrë goja shpesh, të më falni se, vërtet, gjemat, nuk jemi mirë me ndjenjet. Nuk mund fëmija jonë të qajë e se 7 herë në ditë ka pi qumësht, të 8-ën se do në të pinë, që anë. E nesën e durojme. A këndej, e shofish një fëmi i coptuar. E në baba i vetë thot, elhamdulillah. Allah i në bon tërbije me këto. Muslimanin çdo sherë duhet me pa një hajër. Edhe kjo letit një mësim për neve. Kur dhe qajnë fëmijët në shtëpijat tona,
mos ankohemi me njerë, mos e shajmë me njerë, mos e pislojmë me njerë se na kujtojnë ato e vlatë atje. Të mundohemi të vazhdojmë tash. Do cilësi qera që duhet të posedojë musliman janë hubbu tulil hayat lil ibade. Ta kërkojë jetën e gjatë t'i japë Allahu ymër, saglëk e shëndet, me niyet që t'i bëjë më shumë ibadet Allahut. Një cilësi tjetër, muslimani t'u i bëjë që këto ibadete duhet me pat khushu. Khushu do të thotë xhamat, një ndjenjë në zemër, ndjenjë kënaqësie, koncentrimi gjatë ibadeteve. Atë muslimani her pas herë e shion, apo të kap një emocion, një ndjenje bukur në namaz, dhe nuk të pengon më asgjë. Nuk dush në gjësh kur gjë, nuk të intereson kur gjë, dush ajo knaci të të vazhdoj gjatë qati namazi. Qetra, jakin, muslimani duhet me pas jakin. Jakin do thot gjemat një iman hish pa shype, pa dyshime, sidomos kjo në argumente gjemat, këtë duhet të kuptojmë. Si e si nuk kemi dyshime se Allahu ekziston, apo nuk kemi dyshime për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Mirë apo. Allahu na ka thënë Kur'an, pejgamberi alayhisalatu wasallam na ka sjell hadithet. Në çekto nëse hyn dyshimi shkoj dini imani. Prandaj ja edhe një khair që e shohun në këtë gjenocid që u ndos. Pejgamberi alayhisalatu wasallam në hadith thotë, një njeri që s'ka pasuri t'i japë sadaka, me niyet për sadaka, leti mallkoj që këto zullumqar. E tash kur e lexosh ti atë hadith, një musliman i shekullit 21, shumë i modernizuar, apo i pengon kjo, pse tu ndit kot e kot ta maltretoj një njeri, ta mallkoj një njeri, çe shife. Ai meritojnë mallkimin apo jo? E ne mileti vet kanë isti mallkoj ama. Shumë edhe pe atyne që janë me fe nuk i përkrahin këto që janë tu ndos. Tamam. Çe pejgamberi alayhisalatu wasallam thotë, kush ka parë t'i japë sadaka, leti mallkoj këto zullumqar, këto qafir. Tamam. Edhe të bëhet dua për të shtypurit atje. Tjetër, ubudie, duhet çdo herë ta kemi atë ndjenjën se jemi rob të Allahut, rob të Allahut, këtë ndjenjë asnjëherë mos e humbim. Unë e bëna, unë e bëj, unë di çdo të bëj, jo, Allahu është ai që bën. Ne mund të jemi vetëm sebeb. Edhe mukafat do thotë t'i japim karshillëk, nëse na ka bëti kush në një të mirë, t'ja këthejmë me të mirë. Po nëse na ka bëti keq, t'a falim. Sjellja e muslimanit është kjo. Dhe e fund t'a gjemat, muslimani gjithë një duhet t'a ripërtrije të uben e ti, pendimin e ti. Dhe me thanë, qka do thot kjo? Ne jemi njerës, gjdo herë dhe gabëjmë, gjdo moment do shta mund gabëjmë, apo unë t'ashtu tu folë, tu në do shta dhe më dale diçka, gabim nga goja, do shta mund të keq kuptohem, ja mirë që mu kujtu se e pashe dhe të nderuarin. Dersin e fundit, për këtë qështjen e nervozës, unë e përmenda pak, e dini gjema, dhe njerë mundohemi të bëjmë ma interesant, ama këtë jafësën dhe bëjmë hiqë ma interesant dersin, se s'jemi mirë me ndjenjë një aspak. Mirë po, japim do shembuj konkrete që në familjet tona, në shtëpia tona ndodhin, apo çka mora shembull për nervozën e kot prindët, apo kur dalim dhe kund të shëtisim, në shëtitje kemi dalë, 2 minuta se vonohemi, na qortojnë nervozon. Çka ishte tema nëse u kujtohet? Një evlias, shejtani ju afru në dy forma. Një, në udhëtim, ta bëje nervoz, edhe dy, në udhëtim që aktivizoje epshin shehuetin, egon. E nda gjini sekundërt. E tash për këtë të parën mora shembul që në gjdo shpi ndodhë kjo, apo dhe dalim do shtam piknik, pse jemi vonu 10 minuta, ja ham shpirtin atyne në shtëpi. Edhe për këtë të dytën e mora pak për ustime edhe për menda pak do raste, sigurisht që me shumë përjashtime, nëse njeri e bo një profesion të shend, dhe shkon në seminare për ta shtu dijen e ti, për ta perfekcionizua të zanatin e ti, sigurisht që këto janë përjashtime xhemat, ju inshallah nuk kam keq kuptoni. Mirë po, ka edhe që ndodhin kësi gabime në këto udhëtime, seminare, hotele, e kështu me radhë. Unë e pata, për ato askush mos më zane për të madhe. E tash, muslimani duhet me bat teube. Teube, çka do të thotë xhemat,
teube do thot kthehesh nga këto gjunafet te Allahu xhelle xhelalu, sa i vërtet i pranon teube. Dhe tash do lexojm nga një kitab që për Ebu Lejth Semerkandi thot hadith ka ardhur nga Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma se Vahshiu kush ishte xhamat, ta i filmi e keni pa, apo rofta i filmi se për ndryshe zdidishimin e sahabët, ama mund pengon be xhamat kjo. Vallaj, Hazreti Ebu Bekri ka qenë shumë më i bukur se ai aktor i Irakit apo i Katarit i ku është. Ebu Bekri tash kur thon, ai më kujtohet. Omer kur thon, ki qetri më kujtohet. A ma keqo Hazreti Jusuf kur thuish, gjysmën e bukurisë këtë dynjase ka pas, ai kujtohet një aktor i Iranit që vdiq para disa dite. Pa në krasim Hazreti Jusufin nuk o kërkund me bukuria, po. Për qatë më mirë dhe ishte, këto vetëm nga qitapet, nga librat t'i lezëm, se imaginata s'ka fund, në ti dhe imaginoj që një njëri shumë më të bukur se ky që e lunë rolin e ti. Mirë, po, a ka aspekte pozitive? Ka, se neve në mërzit e t'lezëm libra, roft filmi pak, ulemi aty në shtëpi, sidomos në Ramazan, këto seriale i kemi shiku. E ta është Vahshiu, a njëri i zi që e vraf kë? Hazreti Hamzën. Hazreti Hamza? Axha i pejgamberit a.s. Mirë po, do në bëjë teube, do në pendohet edhe ai. Ska qenë musliman, ka vra njeri edhe a qfar njeri. Në Mekke kë, pejgamberi a.s. në Medine, i dërgon letër nga Mekja, pejgamberit a.s. i thot, unë dua ta pranoj islamin. Mirë po, në islam më pengon një ajet nga Kur'ani që thot, walledhina la jed'une ma Allahi ilahen ahar, ولا يقتلون النفس التي حرم الله الا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى اثاما çka ajet thot më pengon kush ata që adhurojn zotin e qer jashtë Allahut ka qen mushrik kët gabim e ka bën thot këto i kanë bën ata që nuk vrasin njerëz të pafajshëm do të thonë që Hazreti Hamzën e ka vrar dhe ata që nuk bëjn zina thot e në këtë e kombë. E kush i bën këto dhe hyën në xhenem, thot Allahu Teala në Kur'an. Jen ka e thama, atë do të atakoj e thami. E tham, një prej emrave të xhenemit. Thot unë këto të treja i kombë. Pejgamberi a.s. e lezo këtë letër dhe i vjen Gjibrili a.s. një shpalje e re. Përveç, illa men tabe, wa amene, wa amele, amelen saliha. Këto vlenë përveç ati që bën teube. Do me thanë, ke qenë mishrik, bën e teube, bën e musliman. Ke bo zina, bën e teube dhe njerë nuk dhe këthesh nate. Ke vra njeri të pafajshëm, bën e teube, ma nuk dhe ngucish asni njeri. Dhe bën vepra të mira, e fe ulaike, ju bet dilullahu se i ati im hasenat. Që këtine njerëzë, Allahu gjinafet vashëndroje në sevape, jo veç vafshin. Atë gjinat të shkru në mapa sevap. Qka dhe të shkruje? Ke vra njeri, dhe të shkruje sevap si kur ke shpëtu një njeri. Ke bo zina dhe të shkruje si kur ke bo me halalin tëndë, me gruan tëndë. A hoqo mirë atër ma kujtove, jo ashtu gjema, se këto ndjenja i kurdis në zemër, Allahu. Pos të dhat ndjenjën e teubes, rish ma pa me atë zina, shkush në botën kjetër. Nuk bindet vahshiu, e rezikon punën, e lezon këtë, nuk bindet dhe i shkruan edhe një letër. Thot, këtu ka edhe një kusht që unë se dia dhe mund të bëj. Qka është ajo? Thot, vepër të mirë, nuk e dia dhe mund të bëj. Dhe ja qonë pejgamberit, alesam edhe një letër. E lezon këtë pejgamberi. Do me thanë, me kë shkruan mesaje pejgamberi, alesam, me vrasësin e migës së vetë. Inna Allahe la jëgëfiru e njusha ke bihi, vë jëgëfiru madhune e dhalike, limen jesha. Allahu Teala nuk e fal, vetëm shirkun, këto qerat, kujton i a fal. Këtu thot, Hazreti Vahshiu, kur e lezon këtë, tu ka edhe një kusht, që nuk e dia dhe mplotsohet, thot, Allahu i a fal, cili don, a i vetë, do me than, kujt don Allahu, i a fal, unë kuta di, mua dhe mdoset ma fale. E lezon pejgamberi a.s. nuk i thot, balbe mos e ma bone bajat, pret edhe njëherë vjen Gjibrili a.s. vazhdo në jeti, Allahu Teala thot, kul ja i badi e ledhine esrafu ala enfusihim, thuaj, o ropë temi që i keni qu jetët tuaja kot në shirkë
në për gjunafe, në për harame, la taqnatu min rahmetillah, mos i shkëput një shpresat nga mëshira Allahut, inna Allah jeghfiru dhunube gjemi'a, Allahu është në gjendje t'i falet gjitha gjunafet, innehu huel gafuru rahim, a jesh gafur, a jesh rahim. Kur ja qoj dhe këtë letër pejgamberi a.s. Mirë po këtu kur themi kur ja qoj këtë letër, duhet ta dim se pejgamberi a.s. nuk ka pas shkrim lexim. Po kush e ka qu këtë letër, i ka thënë dhe një sahabiu shkruje që këtë, shkruje atë. Se në Kur'an thot, pejgamberi nuk ka pas shkrim lezim. Nebil ummi, apo? Ummi që ka dhe thot? Ai që s'ka shkrim lezim. A lezim salavatën e Ramazan. Allahumme nebil ummi, apo themi? Muhammedinin nebil ummi. Ti e thush këtë salavat, a besojsh se ka pas shkrim lezim. E lezush Kur'anin, ke po hatme, ke pru këtu dua të hatmes, në Kur'an thot, të kishë di shkrim lezim, ata që kanë sëmundje në zemër, ata që janë mubtilun, që janë më të prishur, dhe dyshojshin nga pejgamberi a.s. Se mos e ka shkujt val vetë. Si deri disa vite është mësu në për shkolla të mesme, në për do sisteme të çuditshme, se Muhamedi, se ne shtrëngonat më janë qafirin, se ne thot Muhamedi, se ajo bëhet arabisht, i pengon. E në Turqi, derisa bënë 20-30 vjetë më parë, që këshu është mësu historia, një Arab, Muhamedi, vetë e ka shkujt Kuranin. E në i ka mashtru njerëzit, i ka thirë, ti besojnë ati, që ashtu shkrunte në këtë Turqin tonë që e dumë në shumë e bëjmë balon. Tamo. Kush e ka shkrujt qatë liber? E në kush e ka vu peqatin shkrujt a i liber? A i që në shkollën Istikbal, për po thuaj se fëmijët tonë që shkojnë paralele turke, i bëjnë sejdë. Në për do ditë kuedi si i kanë 23-24 qershora, në pril kuedi si i kanë do festa, lezojnë poezi për atë njeri. I bëjnë sejdë ati, në Istanbul, në gjdo shkollë kje përmendore, para se me hynë shkollë, në orën e mësimit, njerë bëjnë kjam për ati, i bëjnë ruku ati, ma pa hynë në arsim. Kujtë një njeri që thotë një filozof arab, që vete ka shujtë atë Kuranin e një ka mashtru arabet. Po ne s'jemi arabe, po ne i besum ati, elhamdulillah. Mirë. Do me thanë, shifë një Allahu Teala është në gjendje dërgoje tre ajete për vrasësin e Hazreti Hamzës radhiallahu Teala anhu, vetëm a i ta pranoje Islamin. Vjen nga Ebu Bekri radhiallahu Teala anhu një hadith. Hazreti Aliu e ka dëgju. Thot Ebu Bekri radhiallahu anhu më tha, se pejgamberi a.s. ka thanë, cili njeri që bën gjyna dhe ma pa pendohet, apo se cili prej neve bëjmë dhe ma pa na vjen një ndjen brenda pse e bona. Thot, le të marrë abdes bukur, le të falë dy rekat namaz, dhe në fund namazit le të kërkojë sa më tepër falje për këtë gjunaf, ose nëse ka bën më shumë, për gjunafet që i ka bën, do ta gjej Allahun shumë falës dhe shumë mëshirues. Do me thonë, shif sa lehtë be xhema, dy rekat në tarsies ti di falin farzi xhumas, as di 3 minuta nuk kushton. Bone një gjunaf, tërth keq për brenda, veç me Allahun konsultoj, me Allahun daja të gjuna. Pejgamberi a.s. thot, njeri më falin shprej sefi, sefi thunë më mendje let, se aj që bën gjuna ku se shef kërkushi, dhe të nesërmen, ja tregon tjerëve. Njeri më mendje let se kjo s'ka, dhe Allahu ta ka bëtë të më qeft, ti pse e ndajsh, që ka duhet bësh, hoxha bona një gabim shumë të madhë, haj, hoxës tregoj që të ti tregoj këto hadithe. A më ne hoxha më jetë, a gjusë ma pa gruës t'i kalzojnë në shpi. Keni kujdes, sot, ne hoxalarët nuk jemi saglam hoxalarët. Tamam, keni kujdes, ma pa e merë vesh kitë të tova. Thot pejgamberi a.s. falni dyre qatë namaz, merë një mirë abdes. Dhe me Allahun do të ndajsh. Qka ndodhë gjema, dëvejnë, sot hoxha bona një gabim. Hoxha nuk duhet pyse qëfar gabimi, drit që këtë hadith. Ama i vetë ma pa ta kalzon, hoxha që këshu i hinan dërha grues, e trahtova, e bona e ktheva. E ma pa, qka bone? Po, së mla rahat në dërgjegja, shkova i kalzova grues. E knaqe. Nga kjo mos dale, si kur a hoxha në thamë, qeftas pi grave, bëjnë i qka dojnë, e stak firulla ju lutën gjemat. Aman, se është kalabalej, se cili e ka nivelin e të kuptuarit ndryshe. Kjo është një haram i madh, gjunaf i madh. Ama edhe një gjuna hysh kur ja tregojsh asaj. Nëse e pendume të vërtet, kërkon dim nga Allah me këto dyre qatë namaze, e në njëherë mës të qkojë në dërmen të abishat gabim. Ky qka ban? Shkoni tregon, kalzohet shumë ferë. Po cila femën be gjemat mund të toleroj, sidomos sot këtë.
Sot rezultati, fëmija thot, hoxha, son dhe vin një javë në xhami, se do shkoj te nana. Unë që kësë fëminin të me se ne kom imaginu, një javë son dhe vin në xhami, se do shkoj te nana. Po nana në shpi duhet jetë, e nuk o, pse ja ka kalzu që këtë gabim gruas vete. E në tash familja u coktu. Edhe në gabim brenda duhet të rush mos dalje dhe një gabim tjetër. A e ke bo? Ose dhe durush dënimin botën tjetër, ose në qefe që pendohu, Allahu Teala të tafshije. Bile, bile mund të takthe edhe në sevap, a më ti qka bone, nuk e dishe këtë hadith pejgamberit, shejtanit të zbukurej si kur shumë fer njerije, shkove i tregove të shmit rritën pa prindur. Për qatë gjemat, ama, edhe njerë thonë, është gjynaf shumë i mas, mos nga keq kuptoni, nuk themim qef të smi grave të veprojmë, ama, edhe nëse ka bo dhe kush gabim, me Allahun le të ndaj këtë, jo me njerëzit. Edhe një rast, i rëndësishëm këtu kalon, Omeri radhiyallahu ta'ala anhu një dit, hynë në praninë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në xhami. Hynë duke qarë, pejgamberi alaihissalam kur e shef këtë, skeni thot, ja Omer, pse qajsh? Thot, ja Rasulallah, më boni të qaj një gjaliri aty, jashta xhamis. Qante me gjithë shpith, ma përvloj zemrën, thot, edhe unë filova të qaj. Pejgamberi alaihissalam i thashti e mbrenda, thire këtu të shofim qëfar hali ka. Pejgamber, apo? Hoxhallarët sot ne çashtu duhet jemi. Ama ne çka na shkon ndërmend? A besë kush do e durojmë, kush është farë budalli? Jo me xhamat. Jo besë njerëzit kanë hall. Duhet t'i ndëgjojmë ama çe duke filluar nga unë vet ndoshta i bëjmë këto gabime. Hyn brenda i gjalëri, tu qajt. Thot pse qajsh? Thot më bën të qaj një gjynaf shumë i madh që e kam bë. Dhe frigem nga hidhërimi i Allahut xhelle xhelalu. Pejgamberi Islam i tha, "Mo ke bosh shirk?" Ai thot, "Jo." Mo ke vran njeri të pafajshëm. A i thot jo. Po thot pejgamberi, ri rahat, se me i pa gjunafet e nësa 7 katë qijet dhe sa këto malet e nalta, ri rahat se Allahu Teala, si të bëjsh teube, dhe t'i fale. A i gjali ri thot, gjinafin që e kam bërë shumë me i matë se 7 katë qijet e nëse që këto malet e nalta. Këto e në terme metaforike, apo? Se gjinafin nuk ka dimenzion. Mirë po si barë, si pesh, peshon më shumë se që këto. Thot pejgamberi a.s. Po qka bane atër? Më vjen turp të tregoj ja Rasulallah. Edhe njeri thot, qka bane tregom? Më vjen turp ja Rasulallah. Për streti kur i thot pejgamberi, qka bane tregom? Thot që tash dhe tregoj ja Rasulallah. Unë e thot, isha në bash. Në bash do thot njeri që vjedh qefin. Në vakët ka qenë një zanat i forti, apo? Kanë kushtu ma tepër, se di sot sa kushtuin. E kanë djekë gjenazen, atë në tse kanë shti në vorë, ka shku e ka vjedh dhe e ka shit. Themi metra nëse është 100 euro, 4-5 metra, 500 euro, edhe e kanë shit. Thot, 7 vjetë bona në bashklek. Deri sa ninat, e ndjeka një gjenaze që këshu, kure hapa që e finin të amarë, gjeni me vëmendje gjemat, një vajz e re, sa e kishin varos. Apo, hala, nuk ja kalë trupi. Thot, unë e vodhë atë. Morat shkoj. Shejtani ma kujtoj edhe një gjunah qeter. E rekjo, e pastër, nuk qef kërkush, shkova e bona një gabim shumë të math me gjenazën e asaj vajzësëre. Pejgamberi a.s. kure njoj këtë në hadith thot, për pak dërzoheshte kokër shpinës, nga reagimi i math që e bona. Dhe përzu për aty, hup, shporu i tha, o fasik, o gjunaqari math. A i boll ishte pendun nga ki gjunah, kure mure dhe këtë gjevam nga pejgamberi, shkoj në shpi, 40 dit nuk dur nga shpia e ti. Mirë po, aqë lutje të fort të bëni pej brenda, aqë pendim të sinqert, bëni dhe thak shumë, ja Rabbi, nëse ma ke pranuar këtë teube, të lutem bëja me dije, Rasulullah s.a.s. se së njetoj këshu, pejgamberi të tri i dhnum, shka do të thot kjo? 40 ditë, fejnë Gjibrili a.s. Ja Rasulullah, Allah të qonë selam, dhe të pyet, mos jetë tia i që i kryon njerëzit, pejgamberi thot, jo, Allah është e që i kryon, mos jetë tia i që i jep rizk njerëzre, jo, Allahu i furnizon njerëzit me risk. Mos je ti ai që i pranon teubet. E kuptoj mesazhin pejgamber. Jo, është Allahu që i pranon teubet. Me një herë thirrja gjaltëri, tregoj se Allahu jot, Zoti jot ja ka pranuar teubet. E thirrë dhe i thot, o gjaliri, myshde, Allahu ta pranej teubet. O xhemat, ne këtë gjuna vallaj se kina bo, billaj se kina bo. Dhe kush ndoshta e ka bo këtë gabim version qeter, po Allahu është i njëti Allah. Bëjmë teube të vërtet të sinqert që të na pranoj Allahu Teala teuben mirë.
xhamat në fund kemi dua të hatmeve, dua kelime të tauhidit dhe dua të haxhi lëku, do t'ja lam inshallah hafizit ta këndojë një asher të bukur dhe imam jonë i nderuar ta bëjnë fund duan, velhamdulillahi rabbil alamin.